Ndahet nga jeta një emër shumë i njohur, nga të parat aktiviste të shoqërisë civile në Shqipëri. Kozar Akati, një emër i njohur i shoqërisë civile në Shqipëri, është ndarë nga jeta sot në orët e para të mëngjesit. Lajmi i trisht u konfirmua nga familja dhe miqtë. E ndjera vuante nga diabeti dhe jeta i është ndërprerë pas një ndalimi të zemrës natën mes 9 dhe 10 tetorit. Kozara do të feston të këtë djetor 76 vjetorin e lindjes. Ajo ishte një nga drejtueset e para të shoqërisë civile në Shqipëri, u angazhua për gati 2 dekada në qendrën shqiptare për të drejtat e njeriut, ndërsa vitet e fundit ishte antare dhe më pas kryetare e bordit mbikëqyrës të agjensisë për mbështetjen e shoqërisë civile.